Mbi 50 familje me status të rënduar social dhe ekonomik janë ndihmuar me pakë ushqimore dhe higjienike nga ana organizatës humanitare Dora e Rinis nga fshati Forin. Mesin e familjeve të përzgjedhura për t'i ndihmuar kishte pos nga Gustivari dhe familje nga qytete të tjera dhe fshatra përreth, të cilave ushqimet u janë dërguar deri në shtëpi. E njohur për aksione të këtilla të shpeshta bamirësie, sidomos tani gjatë muajit të Ramazanit, drejtuesi i saj Hasan Ibrahimi tha se kjo ndihmë vjen në bashkëpunim me donatorë, gjëgjësisht nga disa bashkëdhetar, të cilët edhe për shkak të Ramazanit kanë vendosur të ndihmojnë që sadopak të zbusin gjendjen e familjeve nevojtare gjatë këtij muaji. Sot kemi një mega aksion humanitar, ku do shpërndajmë mbi 50 pako ushqimore, palë donatorëve të cilët na përkrajnë vazhdimisht është Nadi Sulejmani nga fshati Çegran bashkë me familjen e tij, është Beqir Beqiri nga fshati Forin bashkë me familjen e tij, të cilët ka kontribuar Nadi Sulejmani me 1000 euro, Beqir Beqiri bashkë me familjen e tij 1000 euro dhe disa donatorë të ndryshëm, gjithashtu familja Mustafi nga fshati Forin dhe shumë donatorë tjerë që ngelen anonin, që vazhdojnë të na ndihmojnë dhe të na përkrajnë kaq shumë fuqishëm dhe të na japin kaq shumë motivim që ne mos të ndalemi këtu, të vazhdojmë të ndihmojmë të ato nevojtarë që kanë nevojë për ndihmën tonë. Shpresojmë që edhe gjatë këtyre ditëve që na kanë mbet të përkrajmë të familje nevojtare, po mos të ndalet këtu, të vazhdojmë edhe gjatë muajve në vim, se nevojtarët ti thuash që kanë nevojë edhe pas muajit të shenjtë të Ramazanit. Shpresojmë bashkë me donatorët të jemi prezente çdo familje që kanë nevojë për ne. Ibrahimi tha se i gjithë aksioni humanitar kishte koston financiare prej 2300 euro. Ndryshe, organizata humanitare Dora e Rinis bën thirrje që edhe këto ditë të fundit të Ramazanit të gjithë të ndihmojmë aq sa kemi mundësi, që sofrën asnjë besimtari mos e lejmë bosh.